Një grua plagoset nga bashkëshorti në fush Kosovë, i dyshuari arrestohet, prokuroria kishte kërkuar arrest shtëpiak, gjykata e kishte liruar. Vazhdojnë përplasjet për hapjen apo jo të urës mbi Ibër. Reagon Bashkimi Evropian e qeveria bën matjen e stabilitetit të urës. Mënyra se si u trajtua incidentin e aeroportit në Shkupit në konferencën e kryeministrave, presidentja ka thënë se është për keqardhje. Zëvendës kryeministri Bislimi thotë se postat ishin ilegale, bëhet përqendrohet në mohimin e Serbisë ndaj marrëveshjes bazike. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajme të nderuar teleshikues. Në orët e para të mëngjesit të sotëm, në bresje të fush Kosovës, një burr ka plagosur bashkëshorten e tij. E plagosura është në gjendje të qëndrueshme aktualisht, ndërka që personi i dyshuar është arrestuar nga policia. Lidhur me këtë rast, ka pasur reagime nga Ministria e Drejtësisë dhe Rrjeti Grave të Kosovës, duke e dënuar këtë akt. Një grua është plagosur me armë zjarri nga bashkëshorti i saj. Plagosja ka ndodhur rreth orës 7:30 të mëngjesit, këtu në bresje të fush Kosovës, ku ende ka shenja të gjakut në vendin ku ka mbetur e plagosur viktima. E plagosura është dërguar për trajtim mjekësor në qendrën klinike universitare të Kosovës. Gjendja e saj shëndetësore është e qëndrueshme dhe jashtë rrezikut për jetë. Është me disa plagë shpuse, dyshohet jenë plagë me armë zjarri. Në momentin që është pranu, ka qenë në gjendje shoku. Në ndërkohë krye ekzaminimet edhe disa intervenime. Për momentin pacienti nga ajo orë është në observim dhe në trajtim të vazhdueshëm. Tash po presim me u përmirësu pak gjendja edhe eventualisht të transferohet në njërën nga klinikat ose të kirurgjisë ose të mjekimit intenziv. Lidhur me rastin, policia e Kosovës ka arrestuar një person të dyshuar. Ndërkaq nga Prokuroria Themelore në Prishtinë kanë thënë se ditë më parë e kishin ndaluar të dyshuarin për veprën penale dhunë në familje. Sipas prokurorisë, më 4 gusht të këtij viti, prokurori i shtetit ka ngritur akt akuzë me kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit kundër të pandehurit. Ndërkaq, sipas tyre, gjykata themelore ka marrë parasysh gjendjen shëndetësore të pandehurit, si dhe faktin se ai ka edhe një adresë tjetër të vendbanimit, ka propozuar masën e arrestit shtëpiak. Sipas tyre, gjykata ka refuzuar propozimin e prokurorit të shtetit për caktimin e masës së arrestit shtëpiak, ashtu që ndaj të pandehurit është caktuar masa e ndalimit për t'ju afruar vendit apo personit të caktuar. Nga prokuroria kanë thënë se i dyshuari do të përballet me akuzat vrasje rënd në tentativë, mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve, si dhe mospërfillje e gjykatës. Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka shkruar se personi i dyshuar kishte qenë në mbajtje, por ishte liruar ani pse ishte recidivist dhe sapo është lënë i lirë ka shtën me armë zjarri mbi gruan e tij. Edhe ky rast është dëshmia më e tmerrshme e neglizhencës së institucioneve të drejtësisë. Në këtë rast gjyqësorit dhe sipas informacioneve që kemi me vendimin e të cilit është pajtuar edhe prokurori, gjithnjë po kërkohet një arsye që dhunuesi mos të përballet me pasojat. Këtë rast gjendja shëndetësore e tij. Kjo neglizhencë, këto vendime të gabuara e të nxituara po i stimulojnë rastet jo vetëm të dhunës, por edhe vrasjeve. Edhe Rrjeti i Grave ka reaguar lidhur me këtë rast. Në komunikat thot se femicidi dhe rastet recidive të dhunës me bazë gjinore, si kur ky i fundit, janë rezultat i mos reagimit institucional. Do të ndrojmë tani temë. Presidenca e Kosovës ka reaguar sërish për incidentin që ka ndodhur ditë më përpara në aeroportin e Shkupit, ku, siç kishte njoftuar presidenca, pjesëtar të sigurimit kanë tentuar t'ia marrin telefonin presidentes Osmani për ta vendosur në skaner. Në një reagim të gjatë të presidencës theksohet se asnjëherë nuk është kërkuar të kalim apo shkeljet procedurave, por respektim të rregullave ndërkombëtare siç bëhet në të gjithë botën. Pavarësisht rregullave jashtëzakonisht të rrepta të sigurisë në aeroportet e shumicës dërmuese të shteteve ndërkombëtare, ata e pranojnë presidentin e një shteti si përfaqësuesin më të lartë të shtetit dhe kur nuk kërkojnë skanimin as të qantës personale e lëre më të telefonit. Sipas saj mënyra se si u trajtua incidenti ndaj Republikës së Kosovës në Shkup gjatë konferencës së djeshme për media, është për keqardhje sepse i ka kontribuar edhe më shumë propagandës kundër Republikës së Kosovës. Sipas presidencës, ajo që ka ndodhur në aeroportin e Shkupit ka qenë shkelje e qartë e rregullave ndërkombëtare të njohura dhe aplikuara botërisht,
Prandaj presidenca pret të njoftohet për masat e ndërmarra lidhur me këto shkelje ashtu siç potencuar edhe në notën e protestës të drejtuar nga Republika e Kosovës, thuhet më tutje në reagimin e presidencës. Në terren në urën e Ibrit në Mitrovic kanë dalë ekipet cilat po bëjnë matjen e stabilitetit urës. Këta aktivitet të tyre e kanë përcjell nga afër ministrat e qeverisë së Kosovës. Pas kësaj ka reaguar KFOR-i, e cilët kanë thënë se hapja e urës duhet të bëhet brenda kornizës së dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Pas paralajmërimeve të qeverisë për hapjen e urës mbi lumin Ibër, sot ka filluar matja e stabilitetit të urës së Ibrit. Por derisa po bëhej matja, aty qëndroi edhe ministri i brendshëm Xhelal Sveçla dhe zyrtarë të tjerë të qeverisë. Për hapjen e urës ka reaguar KFOR-i përmes një komunikate, në cilën ka thënë se hapja e urës duhet të bëhet brenda kornizës së dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Këtë mëngjes, komandanti i KFOR-it, General Majori Oskan Udutash, është informuar nga drejtori i policisë së Kosovës për një inspektim teknik në urën kryesore mbi lumin Ibër në Mitrovicë që do të ndodhë së shpejti. Njësit e KFOR-it mbajnë një prani të përhershme, fikse në urë dhe vazhdojnë të kryejnë patrullime të rregullta në zonat përreth për të garantuar stabilitet dhe siguri për përfitimin e të gjitha komuniteteve. Ne nuk do të hezitojmë të përballemi me asnjë zhvillim që mund të ndikojë në ambientin e sigurisë dhe stabilitetin rajonal, duke respektuar plotësisht mandatin ton që buron nga OKB-ja. Ura është e mbyllur për qarkullim me vetura që nga përfundimi i luftës në Kosovë. Ishte barrikaduar prej sërbëve lokal në vitin 2011, por pengesat u larguan dhe ajo u hap për qarkullim të këmpësorve me 2016 pas negociatave të gjata në Bruxelles. Paraprakisht, u rinovua me fonde të Bashkimit Evropian. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian, Peter Stano, ka reaguar sërish lidhur me situatën në Veritvendit. Ai ka thënë se BE-ja kishte vendosur masat ndaj Kosovës vitin e kaluar për të reflektuar kërshi veprimeve që e përshkallëzuan situatën. Sipas tij, tani ka hapa të njëanshëm që do të çojnë në tensionim dhe përshkallëzim. Stano tha se Bashkimi Evropian i bën thirrje qeverisë së Kosovës që të rishqyrtojë vendimin dhe të gjejë një zgjidhje të negociuar në kuadër të dialogut. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka paralajmëruar se veprimet e fundit të autoriteteve kosovare në veri të vendit mund të ndikojnë në vendimin mbi heqjen e masave, të cilat Bruxelli ja ka vendosur Kosovës në vitin 2023. Fakti që Bashkimi Evropian ka vendosur masat kundër Kosovës vitin e kaluar është reflektimi i hapave që quan në përshkallëzim. Tani shohim më shumë hapa të njëanshëm dhe më shumë veprime të pakoordinuara. Kjo nuk është në të vërtetë depërshkallëzim. Kjo çon në eskalim të mëtejshëm. Këtë duhet ta kuptojnë qartë ata që marrin vendime në Prishtinë. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian përsëriti se Brukseli e konsideron të njëanshëm vendimin e autoriteteve të vendit për mbylljen e 9 degëve të postës së Serbisë në veri të Kosovës. Njëkohësisht, Peter Stano cilësoi se me këtë veprim janë shkelur marrëveshjet e dialogut. Të hënën në mbrëmje, Bashkimi Evropian doli me komunikat ku mes tjerash u cilësua se mbyllja e shërbimeve ekzistuese për sërbët e Kosovës pa një marrëveshje të arritur paraprakisht do të ndikoj negativisht në përditshmërinë dhe kushtet e jetesës së këtij komuniteti. Bashkimi Evropian i bëri thirrje qeverisë së Kosovës që të rishqyrtoj këtë vendim dhe të gjejë një zgjidhje të negociuar në kuadër të dialogut. E kemi thënë shumë qartë se çfarë presim nga administrata e Kurtit. Presim që ata ta rishqyrtojnë dhe ta trajtojnë këtë çështje në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe të dalin me propozime që do të trajtonin ndikimin e mundshëm negativ të këtij vendimi në popullatën e veriut të Kosovës. Peter Stano tërthorazi përmendi çështjen e masave, aplikimin e Kosovës për marrjen e statusit të kandidatit, si dhe mjetet financiare nga plani i rritjes, si fusha ku sipas tij Kosova ka probleme për shkak të veprimeve të autoriteteve vendore. Nëpërmjet Facebookut ka reaguar zëvendës kryeministri Besnik Bislimi. Ai ka thënë se pas informacioneve nga Arkep se në territorin e Kosovës operojnë operator ekonomik pa licencë dhe që nuk janë të regjistruar në Agjencinë për Regjistrimin e Bizneseve në Kosovë, policia ka mbyllur ditën e djeshme 9 objekte të postës së Serbisë në veri. Sipas tij, këto operime janë bërë ilegale.
Posta e Serbisë ka vepruar ilegalisht në territorin e Republikës së Kosovës. Veprimet e ndërmarra ditën e djeshme nga policia janë vetëm në shërbim të mbrojtjes së sundimit ligjit, konkurrueshmërisë dhe kushtetutshmërisë në vend. Strukturat paralele dhe aktiviteti ilegal nuk kanë vend në Republikën e Kosovës. Kjo do duhet të mbështetej fuqishëm edhe nga partnerët e aleatët tanë ndërkombëtar. Bislimi Tutje ka thënë se fakti që është çështja e shërbimeve postare është konsideruar si diskutim për të ardhmen në marrëveshjet e kaluara të viteve 2013 dhe 2015, nuk nënkupton që në ndërkohë posta e Serbisë të vijojë operimin ilegal në vend, të shkel të gjitha rregullat, ligjet dhe kushtetutën e Republikës së Kosovës. Dialogu në Bruksel në vend se të përqendrohet në çështjet qendrore që lidhen me mohimin e Serbisë të marrëveshjes bazike të ohrit, BE-ja gatishmërinë e reagimit po e ka më të lartë në dënimin e Kosovës dhe rikthimin prapa të procesit në çështjet e dialogut teknik, duke kontribuar negativisht në ecjen përpara drejt marrëveshjes finale, ka thënë kështu zëvendës kryeministri Besnik Bislimi. Për aksionin e policisë në pjesën veriore të Kosovës, ku janë mbyllur 9 pika ilegale të postës së Serbisë, përveç ambasadës amerikane dhe Bashkimit Evropian, ka reaguar edhe ambasadori gjerman Rode. Hapat e njëanshëm dhe të pakoordinuar jo vetëm që bien ndesh me marrëveshjet e dialogut, por edhe më keq, rrezikojnë që aplikimi i Kosovës për anëtarësim në Bashkimin Evropian të mbetet i mbërthyer në kuti, tha kështu ambasadori Rode. Në Serbi, aktivistët dhe gazetarët po ankohen se po përballen me presione dhe kërcënime të cilat janë në rritje. Ata thonë se nuk ka reagim nga shteti kërshi këtyre veprimeve që po a rrezikojnë jetën. Megjithatë, ata kanë thonë se nuk do të dorëzohen pavarësisht masës së kërcënimeve. Pavarësisht nëse po punojnë për pajtim, kujtim të viktimave dhe të vërtetën apo thjesht për drejtësi, aktivistët dhe gazetarët e pavarur në Serbi përballen me presione dhe kërcënime në rritje. Një nga shembujt janë kërcënimet e organizatave ekstremiste ndaj nismës rinore për të drejtat e njeriut me rastin e organizimit të festivalit Mirdita Dobardan. Sofia Todorović nga kjo iniciativë thot se aktivistët nuk po dorëzohen. Unë kam vendosur që frika nuk është opsion. Të gjitha këto bëhen me dëshirën për të na friksuar, dhe nëse e dini se jetoni në një vend ku institucionet nuk po bëjnë punën e tyre, frika nuk do t'ju mbrojë. Mendoj se mos përputhje është detyre të gjithë neve që mendojmë lirshëm. Dëshirojmë dhe besojmë se dialogu në këtë vend duhet të duket ndryshe. Qeveria aktuale me mbështetësit e saj dhe mediat vazhdimisht etiketojnë popujt e rajonit si armiq, por edhe aktivistët dhe gazetarët e pavarur janë gjithnjë e më shumë në shënjestër. Ata etiketohen si tradhtar dhe janë përballur me fushata urrëtieje, pëngesat në punë, madje edhe sulme fizike. Në shumicën e rasteve nuk ka reagim serioz institucional, thot Dragoslava Barzut nga organizata Iniciativa Qytetare. Ekziston një derogim të madhë të drejtave të arritura deri më tani, gjë që reflektohet në sulmet gjithnjë e më të shpeshta ndaj mbrojtësve të drejtave të njeriut. Serbia është një vend që nuk e njeh kategorinë e mbrojtësve të drejtave të njeriut në sistemin e saj legislativ, ndërsa zgjidhja është rruga institucionale që autoritetet kompetente të reagojnë, sepse këto janë raste veçanërisht të rrezikshme dhe alarmante për shoqërinë. Sipas vlerësimeve, kjo është një nga periudhat më të vështira për aktivistët dhe gazetarët e pavarur në Serbi. Të pakënaqur me punën e institucioneve, aktivistët theksojnë se mbështetja e qytetarëve, si dhe reagimi ndërkombëtar, është çelësi për mbrojtjen e atyre që luftojnë për një Serbi më të mirë. Ju apërcjell tani të tjera zhvillime të ditës. Ministri i Financave Ekuran Murati ka deklaruar se ka raportime që disa punonjës të Byrosë Kosovare të Sigurimit po i detyrojnë bashkëkandidatarët që të paguajnë polisa kufitare që tashmë është e paguar nga qeveria. Andaj, ministri ka bërë thirrje që të mos paguajnë për sigurimin kufitar. Në një postim në rrjetin social Facebook, Murati ka quajtur këta punonjës të papërgjegjshëm, që sipas tij nuk i informojnë sakt bashkëkandidatarët që polisa kufitare është e subvencionuar për vetura deri në 9 pasagjerë. Ftoi të gjithë ata bashkëkandidatarë që janë ballafaquar me raste të tilla, ku është kërkuar të paguajnë për polisën kufitare, e që do duhet ta merrnin falas që raste të tilla raportojnë tek policia në numrin 192, ka shkruar ai. Sipas tij tashmë janë raportuar disa raste dhe se ka pasur procedim penal për punonjësit e byros.
Biroja Kosovare e Sigurimit i është kundër përgjigjur Ministrit Financave Ekuran Murati, i cili akuzoi disa punojnës të BKS-s se po detyrojnë mërgjimtarët të paguajnë policën kufitare, ani pse është e subvencionuar nga qeveria. Në reagimin e BKS-s thuhet se vetëm policat një mujore janë papages. Policat me afat tjetër, si ato 15 ditë, 2 muaj, 6 muaj dhe një vjeçare janë me pages. Pagesës i nënshtrohen të gjitha llojet tjera të automjeteve. Si pasojë e kësaj marrëveshjeje, BKS ka thënë se industria e sigurimeve ka psuar dëm financiar prej mbi 2.5 milion euro, por se pavarësisht kësaj, thonë se janë të përkushtuar për të zbatuar me korrektes dhe në mënyrë transparente të gjitha detyrimet e kësaj marrëveshjeje në interes të qytetarëve. Ua përcjellim tani një temë tjetër. Kullat e jasharve nuk do të jenë më në gjendjen në cilën kanë qenë. Ato do të mbrohen nëpërmjet projektit që u zbulua dje. Detajet janë trajtuar edhe sot, ku e tërë sipërfaqja që është përfshirë në projekt është 450 hektar e në cilën do të punohet për 22 muaj. Alarmi për rrezikun e shembjes së mureve të kullave të jasharve u dha moti. Skelet në shtëpite e rezistencës që u vendosën 24 vjet më parë, ishin menduar si emergjencë për të ndaluar dëmtimin e mëtem nga moti i ligë, por gjithë këto vite, në përto kanë kaluar mbi 15 milion vizitor nga e gjithë bota, të cilet panë me sytë tyre dëshmin e fortë të sakrificës së familjes Jashari. Për 450 hektar në fshatin Prekaz do të punohat në detaje në 22 muaj të ardhshëm për të ndërtuar një kompleks memorial të rëndësishëm ndërkombëtarisht që bart me vete qendresën dhe luftën e shqiptarëve për liri. Ndërhyrjet e parashikuara janë minimale. Nuk parashihet ndërtimi i godinave të tjera të larta që do ta cënojnë integritetin e zonës si të tillë. Po përmes ndërhyrjeve kryesisht në peisazhin natyror, pra nëpërmjet elementeve mikrourbane, ata synojnë që tregimi të përjetohet në maksimum dhe të menaxhohet edhe fluksi i madh i vizitorëve. Konsorciumi ndërkombëtar në krye me Gerber Arkitekten shpërfaqi vizualisht dukjen finale të gjithë kompleksit. Aty shihen kullat e rezistencës, muzeu kombëtar brenda kompleksit, libraria, ekspozita e përhershme, hapësira për vizitor, pjesa për fëmijë ku do të mësojnë më shumë për historinë e Kosovës, arkiva, hapësira për trajnime, konferenca, hapësira të gjelbra e amfiteatri. Por gjithë këto hapësira nuk do të nisin e përfundojnë në të njëjtën kohë. Kompania fituese tani detyrën e parë që ka është finalizimi dhe hartimi projektit zbatues për këto tri kulla. Nëse marim parasysh që zbatimi i kontratës është 22 muaj dhe këto tri projekte janë të parat, mund të gaboj, por pritet që brenda maksimumi një viti projektet të finalizohen. Ky vend që në çdo metër katror të mureve të shtëpisë qendrore dhe atyre përreth është i zhbiruar nga plumbat e granatat e artilerisë sërbe, është projekti më kompleks që nis fazën e restaurimit dhe konservimit për të pritur miliona vizitorë të tjerë nga e gjithë bota. Në Deçan është përuruar shtatorja e dëshmore së kombit Fetnete Ramosaj. Me këtë rast, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj mori pjesë në zbulinë e shtatorës se për cilën tha se bashkëluftëtarja e tij Fetnete Ramosaj përmes veprave të saj siguroi që koha mos ndal kujtesën për luftën tonë të lavdishme. Ajo bëri luftë dyfisht në front dhe si kroniste, duke dëshmuar të vërtetën e luftës UÇK-s dhe duke përjetësuar luftën çlirimtare dhe mbajtjen gjallë e idealit lirisë ndër breza. Plani zhvillimor komunal ka mbetur akoma i pavotuar në Kuvendin Komunal të Prishtinës si mosarritje e marrëveshjes së partisë në pushtet dhe atyre në opozitë. PDK thotë se ky plan është i paplotësuar, ndërkaq komunarët thonë se projekti është i rëndësishëm dhe duhet të kalojë në diskutimin publik.
Plani zhvillimor komunal i kryeqytetit 2024-2032 nuk dihet ende se kur do të jetë në renditje në seancën e kuvendit komunal të Prishtinës për votim në mënyrë që të kalojë në diskutim publik. Ky plan i cili po konsiderohet si shumë i rëndësishëm për Prishtinën ishte në renditje në një seancë të jashtëzakonshme muajin e kaluar. Por kjo seancë ndërprej pasi dy partitë opozitare në Prishtinë vetëvendosi edhe PDK lëshuan sallën duke e kundërshtuar këtë plan. Nga PDK thanë se ky dokument duket të jetë i plotësuar derisa treguan se çfarë duhet bërë me të në mënyrë që të ketë edhe votat e tyre. Qytetarët fillimisht janë pjesë e këtij procesi, të ftohen të gjitha grupet e interesit të cilat mund të japin kontributin e tyre si në kuptimin e hartimit të planit, po ashtu edhe në dhënien e ideve, pra ky plan do të jetë i qytetarëve, nuk është i përparimrëmës as i komunës, është plan i qytetit, është plan i qytetarëve, i cili determinon të ardhmen 8 vjeçare në kuptimin e zhvillimit të kryeqytetit. Dhe gjitha këto hapa fatkeqësisht nuk janë ndjekur as nga kryetari Rama. Këtë muaj, kuvendi komunal i Prishtinës ka shkuar në pushim, andaj edhe nuk pritet që të trajtohet në kuvend komunal. Nga komuna e Prishtinës folën për rëndësinë e këtij plani, derisa thanë se po shpresojnë që në përpjekjen e radhës ta kalojnë në diskutim publik. Është dokumenti kryesor, themi planifikimit strategjik i komunës Prishtinës, por edhe si dokument, themi profesional, hapsinor, më i rëndësishmi. Kryeqyteti ka viti 2022 kushtimisht ose praktikisht është pa një plan në zhvillimor komunal, sepse plani zhvillimor urban apo pëzhuja ka qenë e destinuar të jetë në që nga viti 2012 deri në vitin 2022 për një afat 10 vjeçar dhe kjo ka shkaktu shumë të lashe pastaj edhe për çështjet të tjera, qoftë urbanistike, arkitekturore e të qytetit në tërsi. Vetëvendosjen e Prishtinë përveç e pati kundërshtuar në seancë, pati mbajtur një konferencë para nisjes së saj, kishte reaguar edhe përmes një komunikate në të cilën e patën konsideruar këtë plan të palitshëm dhe në dëm të interesit publik, derisa në reagimin e tyre patën thënë se është e papranueshme dhe e dëmshme që zhvillimi i Prishtinës të përsaktohet nga një dokument që në vetë përmban 28 komente negative, të gjetura nga Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, si organ mbikëqyrës i shkallës së dytë. Kryetari i Prishtinës për Parim Rama kishte thënë muajin e kaluar në një deklarim për RTK-n parambajtjes së seancës se ky dokument i jep një drejtim zhvillimit të gjithë komunës. Në mungesë të një përgjigjeje nga AKP për bartjet pronës nga AKP te komuna e Ferizajt ka bërë që bulevardi Agim Ramadani të mos përfundojë. Opozita në Ferizaj ka thënë se ky është keq planifikim nga komuna. Kjo është gjendja aktuale e bulevardit Agim Ramadani në Ferizaj. Në këtë pjesë në vitin 2020 ishte parapar realizimi projektit për rregullimin e bulevardit. Mos përfundimin e këtij projekti edhe pas 4 viteve në komunë e arsyetojnë me mosbartjen e pronës nga AKP-ja në pronësi të komunës. Pas që kemi filluar punimet, kemi pranuar një shkresë nga AKP-ja për ndaljen e punime pasi që është pronë e AKP-s. Kemi munduar dhe kemi bërë kërkesa që kjo pronë të kalojë në pronësinë tonë dhe të bëhen gjitha procedurat e nevojshme që pronësia e kësaj zone të kalojë edhe mbi komunën. Ende nuk kemi marrë një përgjigje dhe jemi në bisedime pasi që kjo bulevardi Agim Ramadani gjendet në zonën rekreative sportive afër sallës sporteve Bill Clinton dhe jemi duke trajtuar gjithë zonën që të kalojë gjitha zona në drejt në pronësinë të komunës së Ferizaj. Opozita në Ferizaj thot se mos përfundimi i projekteve është pasojë keq planifikimit. Si lëvizje mendojmë se ngecja e projekteve të tilla, të parqeve dhe vendeve argëtuese e dëfryese për qytetarët po ngecin sepse nuk u takojnë projekteve megalomane, milionshe, ku dominon betoni, të cilat i ka në qef shumë qeverisja Agim Aliut, dhe e dyta çështje që duhet diskutuar janë objekte të ndryshme dhe projekte të ndryshme të qeverisjes Agim Aliut, që janë parapa në toka të AKP-s, pra janë parapa në toka që nuk kanë qenë të komunës dhe sigurisht duhet një marveshja apo një sigurim prej AKP-s për to. Në komunë shpresojnë që shumë shpejt të marrin përgjigje nga AKP-ja dhe që më pas të fillojnë punimet për këtë bulevard, pasi që mjetet janë dalë për realizimin e këtij projekti.
Ministria e Kulturës ka organizuar pritje për nder të kampionëve dhe ekipit ton olimpik të cilët kanë përfaqësuar Kosovën me krenari në lojrat olimpike në Paris 2024. Kjo mbrëmje i dedikohet festimit të arritjeve të tyre të jashtëzakonshme, punës së palodhur dhe medaljeve historike që kanë sjellë në shtëpi. Në linjë të drejtë për drejtë kam gazetaren e sportit Alba Merovci për të na sjellë detajet nga kjo pritje. Alba, mi mbrëma, të përshëndes. Mi mbrëma Alketa për ty në studio dhe për gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës, se që e paralajmërove edhe ti ishte fest sonte këto në sheshin George Bush në kryeqytet, po i largoj kufit pasi që po e dëgjoj vetën dalje. Në sheshin George Bush në kryeqytet, Ministria për Kulturën dhe Sport kishte organizuar pritje shtetërore për medalistet tona olimpike, ato që shkëlqyen në Paris, Distria Krasniqi dhe Laura Fazliu. Ndistria e cila u stolis me medalje të argent dhe Laura Fazliu me medalje të bronz, por që patën shkëlqim ari. Të gjithë qytetarët e Kosovës kanë patur mundësi të jenë prezent dhe të shohin nga afër medalistet tona, sportistët tanë të cilët e përfaqësuan Kosovën në Olimpiadën e Parisit që vazhdon të zhvillohet. Për pos gjudiseve të praneshëm kanë qenë edhe boksierja Donjeta Sadiku, bashkë me trajnerin e saj Mariola Salauka, notarja Hana Beici, senatarja me e re në mosh që ka përfaqësuar vendin ton në olimpiad, pastaj Akil Gjakova Gjudi Syni, cili nuk pati fat, me gjithat pati një paraqitje spektakulare atje. Në pritjen që u bë këtu në sheshin George Bush, për pos fjalimeve të kryeministrit Albin Kurti, cili i uroi për suksesin e patur atje, madje pati edhe një kërkesë që nga numri 5 në total që Kosova ka medalje, ky numër të ngritet në numrin 6 e tutje, më pas pa dyshim që qytetarëve ju drejtua edhe kryeministri i Gjudos Driton Kuka, duke ju falendëruar gjithë për mbështetjen, por edhe për përfaqësimin fantastik të gjudistëve që ai i drejton bashkë me heroinën e vendit ton, Majlinda Kelmendi. Pas pjesës protokolare të fjalimeve dhe të marjes së luleve në shenjë të respektit, ekipi i Gjudos bashkë me sportistët tjerë që përfaqësuan vendin tonë në Olimpiadën e Parisit, parakaluan prapa meje, siç po e shihni në sheshin George Bush, të gjithë qytetarët kanë patur mundësi të shohin nga afër olimpistët tona, të shkrepin fotografi dhe në një farë mënyrë të rikthehen ato emocionet që na i kanë sjellë nga Parisi. Kjo ishte realisht një mbrëmje shumë magjike, ishte fest dhe kaq sa i përket sa linjë të drejtë për drejtë Alketa, po ju lë linjën për ju në studio. Alba, të falenderoj shumë. Shojmë tani zhvillimet kryesore nga bota. Kandidatja demokrate për presidentet të Shteteve të Bashkuara, Kamala Harris, ka përzgjedhur guvernatorin e Minnesotës, Tim Walz, si kandidat i saj për nën president për zgjedhjet që do të mbahen më 5 nëntor. Për të mësuar më shumë detaje, lidhemi drejt për drejt me gazetarin e Zërit Amerikës, Artan Harraqia. Artan, të përshëndes, çfarë mund na thoni për guvernatorin dhe cilat janë reagimet? Po, Alketa, pas një kohë të gjatë spekulimesh, kandidatja demokrate për presidente Kamala Harris njoftoi sot se guvernatori i Minnesotës, Tim Walz, do të jetë kandidati demokrat për postën e nën presidentit. Dyshja demokrate, zonja Harris dhe guvernatori 60 vjeçar, nga sot së bashku do të fillojnë garën për shtëpinë e bardhë gjatë një tubimi që pritet të mbahet më vonë në Pennsylvania. Njoftimi u bë një ditë pasi zonja Harris vetë siguroi zyrtarisht emrimin si kandidate demokrate për president. Emrimi i partisë do të certifikohet zyrtarisht pas dy javësh për të dy në kuvendin e partisë që do të mbahet në qytetin e Chicagos. Para se të fitonte si guvernatori i Minnesotës, Alketa ishte antar i dhomës së përfaqësuesve në Kongresin Amerikan për 12 vjet. Ai fitoi për herë të parë si ligjvënës në vitin 2006 dhe ajo që duhet theksuar është se fitoria e tij ishte në një distrikt që kishte prirje republikane, pra nga rivalet e partisë tjetër. Një nga vlerësimet për të arsaj disit komunikoj edhe me votuesit republikan. Pavarësisht se zoti Walz tani shërben si guvernator në një shtet që voton vazhdimisht për demokratet, ai ka treguar se është i pëlqyer edhe mes votuesve të bardh nga zonat rurale, të cilat vitet e fundit kanë votuar gjerësisht për zotin Trump. Për zgjedhja e tij megjithatë vlerësohet si shenjë se zonja Harris ka përgjetur kandidatin i cili në bazë të vendimeve si guvernator, që të mos dy vitet e fundit ka treguar mbështetje të fuqishme për politika progresive.
Nga kampi demokrat, zoti Walz ka marrë mbështetje nga zyrtarët kryesorë, përfshirë presidentin Joe Biden dhe ish-presidentin Barack Obama. Ndërkaq, ekipi zotit Donald Trump nxituan ta portretizojnë zotin Walz si një majtist, vlerat e cilit sipas tyre nuk përputhen me ato të amerikanëve të thjeshtë. Republikanët në Minnesota, për shembull, mbeten kritik, sidomos për atë që ata shohin si reagimin e tij të ngadalt ndaj trazirave të dhunshme që pasuan vrasjen e afrikano-amerikanit George Floyd nga një oficer policie në Minneapolis në vitin 2020. Amerikanët alketa zakonisht përqendrohen te kandidati për president kur zgjedhin se për këtë votojnë, por kandidatët për nën president mund të ndihmojnë ose edhe të dëmtojnë kandidatët e tyre. Kjo bazohet në prejardhjen, popularitetin në shtetin e tyre dhe aftësinë për të ndikuar tek votuesit e pavarur. Alketa? Po Artan, falenderoj shumë për këto informacione që përcollen në këtë edicion qendror. Me këtë lajm edhe po e përmbyllim këtë edicion qendror, zonja dhe zotëri. Faleminderit shumë që na ndoqët. Natën e mirë.